على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تندرور في الله المسلمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فلن تريد ما تمنيه لكم الله عز وجل بالدروس الجسيس فعشة المشيرة كي شوف مدرقونا في محمد صلى الله عليه وسلم يشوف تطير dhe mbi gjithë ata që ndjekin në rrugën e profetit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Ata që uzon Allahu nuk ka kush ta çon humbje dhe ata që është humbje nuk ka kush ta uzon për haç Allahu azza wa jall. E lutim Allahun Zotin e Krijuesit që si të na uzojë neve nga ajo që na është më e mira dhe na pranon tek Allahu azza wa jall. Siç e lutim ata për Allahun i cili ka gjithë ato që është në dorë, që të në largojnë edhe nga keqa dhe nga ajo që cilët është e pa dëshiruar të këllaha o zërgjën dhe pa pranuar dhe të largojnë edhe nga shëjtani malkuar dhe nga gjitha punët të cilët të qojnë në rrugën e tipra në rrugën e shëjtanit dhe në dëshkimi i këtyre punët është i madhë. Dhe së të ndërruar se që dini njëriu si që ka arë në këmë dynja nga asgjë, prapë pra do të këthehet nga asgjë. Në këptim në fjallës, si që ka arë do të më të dynja, do të largohet nga të dynja. Edhe mirë është në shdo kush, ta di pak a shumë rrugën e rrjetës që ndodhive që cilët do të ndodhin në botën tjetër. Kjo bënë, në rrasë njëri jo përkujton vdekjen shumë, e përkujton botën tjetër shumë, kjo bënë që aji, pra njëri ju, të shtoj kërkimin e faljeve nga Allahu Azza wa Jall. Pilu të ati sa më shumë që ta fali, ta mëshiroj, ta mbroj nga ndëshkimi valet dhe nga ndëshkimi jenë i ditës të fundit. Sepse rruga cilët du të bëjmë a shumë e gjatë, dhe shumë e pështirë. Shofë në shpesh e njërë s'ka me brendat mdraje në të dunja, pismurë, me sakrifica jetonë, me frëshqësi, në aldimësat, thomi se këtë vdesi se në të rehatohet. E qujmë rehatim vdekin, e bëjo? Gjithë me ndojmë shumë, që vdekja është rehatim, njëriju shpëton me brenda. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë kur dikush vdiq dhe i thanë aty në presencën e profetit sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah se shpëtoi nga këto brenda. Profeti sallallahu alaihi wasallam filloi të skuqet dhe të nxitet në fytyrën e tij dhe i tregoi këtyre se vdekja nuk është fundi i kësaj jete. Sa do qofshin dëshkime dhe vështirësi dhe kësaj dynjaje, në krahasim me vështirësi e ditës kiametit, me vështirësi e barit dhe ditës kiametit, nuk janë asgjë. Ne tani po të rregojmë disa pikat vogla në formë historie se si do të veprojë njeriu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një ditë ka qenë shoqërim të hadith ka shumë gjëra brenda, ndishtë me vëmendje. Hadith i sarë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një ditë ka qenë me shokët e tij në varrimin një xhenaze. Mbasi e kanë mbuluar ata, vdekur, dhe kanë qenë duke i hudhë dheu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pasur në dorën e vet një shkop. Edhe lëvizte tokën me ta. Shikon të larë nga qielli, kërën të kokën larë, lëvizte tokën me ta. Pejgamberi sahabët thonë, erdhi një pikë sa që ne menduam, të më thonë çfarë bën profeti sallallahu alajhi wasallam. Na thonë pejgamberi alajhi wasallam, thonë, kërkoni mbrojtje Allahut dhe shoqëtojmë në ndëshkimin e barë. Sahabët sigurisht kanë qenë para se të veprosh, thonë kërkoni mbrojtje nga Allahu për ndëshkimin e barë. Jo, a përsëri thotë kërkoni mbrojtje Allahut në ndëshkimin e barë, pra thonë, kërkoni mbrojtje nga Zoti në ndëshkimin e barë. Pra ti thotë kërkoni mbrojtje Allahut në ndëshkimin e barë, pra thonë kërkoni mbrojtje nga Allahu në ndëshkimin e barë. Pastaj fillon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të tregojë sahabëve shokëve se si vjen
në fleger, qëfa në unë ato momente, dhe si kalon njëta dhe në vakë edhe dhe në vijat. Thot për nga minë sasërës, kër i afrohet momentin vdekës, po në të ndodhin, kër ishë për alvaket, në kër pavarosën të shumë, kër dikujt nga bijin të ademi, besimtarë, i afrohet momentin vdekës, se ndarë, se për me në besimtarë, dhe në besimtarë në veç, për asyre se shdo njëni të shikoj episodet të ndryshme, nuk do tjetë njëni të gjohë, njëni të skemë, si i të besimtarë, si kër jo të besimtarë. I afrohet momenti vdekës. Do më thonë që gjurë në agonit të vdekës. I paraqitet ati me lajket e mëshirës. Janë aq shumë të sa që sa i arrin në gjatësia shikimit ti. Fit, më robët bala, me fëtyrë të ndritura që ndrojnë bala ti. E dhe thëjnë. Presin që të fia i cilë është kompetent për këtë. Presin që të fi me lëku i vdekës, dhe ta tërheqë shpirtin dhe ta marrë pra këtë me lajkë. Mirë po, sigurisht, në atë moment kërë vjetë me lëku i vdekës, ti besimtarit i paraqitet, mi e paraqitet shumë të mirë, vjetë me robat mira, me fytyrë të mirë, edhe i thotë, qëndronë të koka këti dhe i thotë, orë obi Allahu të cilë e këtë ashtë e ke besurë atë, i e bindrë ati, ditë për shkuar pra të këshirë Allah dhe Zotë. Dhe këtë besitari, thotë pejgamberi sa sërëm, shkirë të ti dhe të ashtu si shtetë dhe tujti nga shishe, nga darë, me bëtësi, pa pas dhimja, dhe ja dërëzot shkirtin Allah dhe Zotë. Pra e mërë për me të vëndekës. Masë e nëzirë shkirtin, me njëherë afrohen me lajket, si të kishin arve pranë që janë me lajket mëshirës, edhe i thonë, na jetë në mëshirën. E ta një e këmaronë puna ati me kajshë, sa e anëzirë shpirtin, jo adërëzot me lajket dhe mëshirës. E majnë të pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e pastrojnë, e rregullojnë shpirtja, se në njëni thotë, ne nuk shohim që në gjenazë para nesh asë nuk beviza së gjohë, si ka mësi, tu bon fjallë për shpirtin dhe jo për trupin, shpirti. Masi e majnë, e parfumosin, e qefinosin me mëndafsh të barë, e majnë për të angrit për Allah dhe Zotë. Në atë moment, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjithë me lajtë të qilë, se çdo qilë ka roje, që nuk lejon njëri që të kalojë si, për shkoj lartë. Gjithë me lajtë të qilë, ato cilët janë përgjesa për dyert të qilë, se dyert të qilë kanë shumëta, thonë, o, Zotë i madhë, bëjë këtë person që të kalojë nga dera jo. O, Allah, bëjë këtë person që të futet, i hapët dera jo, në dyert të qilë që janë shokët e ti, kolegët e ti, po dera jo të hapët që të hyjë këtë personi mirë. Thonë, kush është këtë person? Ky është ai cili ka qenë i pari në ibadete, ka qenë i pari për të grumbulluar vëllezërit musliman, ka qenë i pari për të zgjatur, ka qenë i pari për të ndihmuar të vetë, ka qenë ai cili është interesuar për Kur'anin shumë, ka lexuar Kur'anin natë ditë, ka punuar me Kur'an, ka shkruar Kur'an, të gjitha punët dhe veprat e mira që ai ka bërë në dynja, ja përmendin aty në atë moment me lajkun dhe sa ngrihet, hyn tek porta e parë, hyn tek porta e dytë, e tretë, e katërt deri tek e shtatë. Aty është kufiri fundi që nuk kalon të fundi. Ku shkon që paraqitet tek Allahu ose që tek porta 7, domethënë që xheneti 7, që siç e dini, xheneti është me fal, që janë me porta, janë qielli i parë, i dytë, i tretë, i katërt deri tek 7. Ku shkon që paraqitet atje, Allahu ose që thotë robi im ka qenë dhe një zofra, që dëgjon se thotë robi im ka qenë besnik, i ka zbatur detyrat që i kemi caktuar, edhe e përfshin më shirë e jo, pra në shënonja ato tek njërzit e larë, i lejim një ato cilë tjertë të larë, shënonja e me në ti të kajë. A dhe këtë një prapë, në to, pra asyru se nga jo e kemi kërnuar, në to të të afusit dhe në to përsejtë të lanësjetë. Kërimi para është një atërëm të një sërën sëkam, që është kërru nga balë. Kjo a thotë nga jo e kemi kërruar. Bas ati në pasit kemi kërëdhërja në pavarësisht, ne originalitetin kemi nga balë. Ademi a.s. është kërru nga balë. Kthenja të për aty të të kthejmë, mas vdekë, se të futëmi më vakë, edhe do të rikthejmë i prapë nga toka, dhe për isaj të të nëzirin për sëri, ditë në kiametit, kur të fruët surit, dhe të dalin njëzët nga toka, ashtu si shdalin bimët, edhe të drejton të drejtë fushës makshere. Kjo prajë nga të të rria, që nga toka kemi kryuar, dhe ka jo të të rikthejmë dhe nga jo të nëzirin për sëri.
Maja thot pejgamberi sa zremra dhe zbresin të melekët të shpirtin që qërën trupin dhe e sa të shkojnë bakë gjatëkos që qënë për vareza apo përëfunojnë në për shtëpi, thot dhe e majnë ato bikratët të tyre pra njëzë që qërën për bakë, thot shpejtojnë, shpejtojnë, sa më shpejtë. Pra syrë se ati, a i ka pakë për mërkullinë dhe ati që pretat një, një gjënë mirë, e presin të mirë dhe nuk e presin të shkime. Maja thot shpejtojnë, qëllë, papërësisë në atë dëgjëmë, apo nuk dëgjëmë, se pejgamberi sa selam thotë, dy të jesa nuk i dëgjëmë se qëfar ndodhë të vdekurit, në përën se qëfar ndodhë, janë njerëzit të dëgjindët, po ta dëgjëmë që njerëzit se qëfar ndodhë me të vdekurit, në ndëshkimin e tyre, me olërimin e tyre, me fujtët e tyre, apo qatë dëgjëmë, thotë do të kishë njerëzit pa barosinon në tjetër, do pëtishtë të gjithë do meshtë në arratin, të alesha të të ishën dikur, për të shpëtu nga sikletet apo ankimet atyre cilët një njësë këshirë. E këthejmë varë dhe këshu, ku ta vendosim varë për të pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, gjithë njësë të largohen, por i finë ati në të moment fillon jetë ati e ahireti. Varë është vend i parë ku njëri u të mëmpor dhe e parë që një të të më ahireti. Futët në varë në këtë grotë, në që shikojmë, këshu, 2 metra me 1 metra, një gjithë sa më tjetë dhe thellë, që thejmë ati është arsirë, po është arsirë, varët janë arsirë, por ka njërës të cilët janë varët në atë arsirë dhe jetojnë atje në dritë dhe në lumëtëri, pavarësi sa është në gushtë, e kanë gjërësirë, pra ajë sa ju shikonë atyre në syri, me lulle të zbukuruara që jojnë në përmjën të gjëndetit, mjesën dhe darje, Allah në pofënë për përëtë. E vendosin varët në dhe nga në nësërësë, si e ke kalun për njënë, si e dhe babu, si e dhe nënë, a e martu, si e martu, ke kalami, s'ke kalamaj, ha? Sa pare të nënë të rektin të anë, sa palatë ke lanë, apo jo? Mohabet, Mohabet thjeshtë, nuk ka të përveç të rëpytjet. To të rëpytjet janë ma kryosore. Po e patë të zvaktu të në dy një, e fitohë. Po si s'patë të zvaktu të në dy një, Allahu nuk duan ty që tjeshtë që ndrushën ati. Du t'harosh. Du t'ja parash, kushë zotë jo. Besimtari që në gjithmonë ka thënë Zotë ima është Allahu, e unë i besoj vetëm atij, i lutem vetëm atij, ka ik, ka lënë punën, ku do ka qenë, që ka qenë, ka ardhur në xhami, është lutur, është falë, ka agjëruar, ka thënë se qatë, e ka besu vetëm një Zotë, a i thotë Zotë ima është Allahu, besu është. E lusëm Allahu që të bëjnë nga të sitët, nuk e mba të bëjnë në punë. Pyka dy të thotë kush është libri jo? Libri, që pa libri kë ndjekë? Kushtetur të Shqipëri, së bërë. Regullet të BE, së bërë. Nuk pytëmi për këto. Për Kur'anën është fjallë. Kushtë të tipi që ti ke ndjekë, Kur'anën më përshë. Barohet e pytëm. Pytëja të rejtë është, a këti gjuti për një personë si një ka arë dhe ka bëhë thirja, apo kushtë është profeti jo? A i cilë, sigurisht a qilë që ka qëtë musliman. Kara salavat për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ka thënë shëdo la ilaha illallah wa shëdo na Muhammed Rasulullah. Për të të thot. Ha? Sigurisht të thot profeti është pejgamberi. Por këta me njërsin Allahu së gjë. Allahu thot, ne i bëjmë qëndrushëm ato të cilët kanë qenë qëndrushëm të njëtë në dynjallikut me fjallën. Ato të cilët e kanë thonë fjallën në vërtet dhe të sakë dhe të bëjmë qëndrushëm njëtë në dynjas edhe ditën pra kërkutën dhe. Në basë i këmë me lajket, ju finë ati një personë. Në bakë ka shumë dëshkimë. Ashtë të njimi i fare që të ishtërgojë qitë njerëzit. Nuk shpëton nga e asimë, përvesh të shëhidëve. Dhe nga me sa alësërem thotë, po kështë përshpëtuar në nëshkimi në ashtë të njimi i fare, do të kështë shpëtu një fëmi i vogënë. Mirë po, asimë në shpëton në shpëtimi të fare. Aty masin, masin të ashtërgoj varë në qitëra, atëherë do të paracitet për besimtarin një burë, një bukur, i veshë më robët bukura, me i pashën, me thinja, dhe dalje, dhe dhe shëqërojë, dhe thotë kushjeti, që po përbëzohë të mirë, thotë forma jote, Allah përbëzohë të mirë, thotë jo puna jote dhe dhe pra jote. Pra shdo që do të këtë mrapë, shëtëmit, pasuria, makina, shdo që, atë që të ka qua, të tafën, pëtë dashë të dy, do të jetë në gërë, do të këtë mrapë, nësa më të njëri kush, vetëm puna. Qëfar do të më papesimtare? Kër vjen moment i vdekë, në sot, e nga mërë e sërësërën për papesimtare, a i, para së të vi moment i vdekë, zë vëmë para së të vi melekë i vdekë, se mi të rejë shpirtin, në kohën agonis, i paracita ati me lajket në dëshkimin.
të veshura me roba prej zjarë, me fytyra të zyrta. Dhe presin pranë kokës ti, në më thonë pranë edhe ti që të firë me dhe gjyvdekës i përshki. Vjen me dhe gjyvdekës, në cilin është ngarkuar me dëtyrë dhe të reqës shpirtëra, po nuk vjen në atë formë që vjen besimtarë. Vjen me një formë të zyrë, shëmtuar, në të dëshkuese. Vjen i zinë fytyrë, me roba prej zjarë, nga sytë, nga goja e zinë zjarë, dhe qëndronë para ti. Ibrahim e Nesilatu Selam, për pyte me nekën e vdekin, si ta, si pra qitë është i pa besimtarë, thot Ibrahim, më rira, më shqipë që shumë ke pa, maron të për, jo thot du me të pa, si pra qitë është pa besimtarë, nuk dronë të Ibrahim, do dronë të vetë në të rrëdo, si pra qitë është pa besimtarë, këthe u pak, hec, këthe Ibrahim i hec, se 3-4 hapa, sa të ndryshon formën me nekën e vdekës, kër këthe, do këthe u tani nga unë, kër këthe u nga i, nga me nekën e vdekës, i bin fikët Ibrahim e Nesilatu Selam. Kushka qitë Ibrahim? Khalilullah, amiku Allahu dhe zëvëgjët, i rajtë pikën, kër pa, pamin e ti dhe i thotë, për Zotit, masi i vjen vete, edhe dronë dhe me në gjithdekës formë, dhe e thëtë thash, nuk dronë do, dhe të për Zotit, një afton ati pa besitarë, dhe të më pa një jokët, që të vdesë. Ja të rejtë shpirtit, po jo në formën e bukër, po e godet nga kurizit, po ti i shpirti kej që këtë të trupë kej, që ke po febra këshia, që ke pira ki, ke dan namazë, ke shajt Allahën, ke shajt i gjatë, ke shumë vëlesë në gjatë, ke po propagandë për gjëtë këshia, ke reklamuar gjëra që e lanë haram për të shtimë Allahën e zëvëqet, ke pas klubi që të shtimë haram, e tira tje, ke hangër kamatën, ke hangër të, ke po këta, i moralitet, në qitë e gjatë, ditë, po jo me formë budë, po Allahën e zëvëqet për e pregon këtë moment, thot, po të shikosht atyre pa besimtarve, që si godasin me grushtën nga trupët e tyre, nga kuriz e tyre, për të anëgjë shpirti me forës, që shpirti kërë shkëm të melek, pra në formë mundohet që t'hingin dhe për të taratisët, po ku të shkoj, brënda trupit, po shkoj në për pjesët, në për, si e thonë, në për pjesët për të lartë të trupit. Me gjitha do të gjitha të heqi, me në për dekë shpirti nga anëgjëri, Allah më pasë në kofë në ta, dhe me një herë dhe marë me lajtë në dëshkimit, do tjetë një shpirë që do të maj erë qenë për të ndytë, do të mëshirë ma të shëfina, do të angrejnë për të praqit para Allah dhe zëvëgjët. Thot për nga mirë sërë sëram, për shdo me lejtë që është përgjës për dyrët e qëllit, thot, o Zot, mbyllë dhe rëndimë mos e të që të mjë nga dyrët e mija. O Zot, mbyllë dhe rëndimë mos e të që të mjë nga dyrët e mija, sa që thot për nga mirë sërë sëram, mi mbyllë atë të dyrët e qëllit, dhe Allah dhe zëvëgjët, thot, në Kur'an, sikur, ato nuk do të mundën që të hyjnë, thot, në përportat e qëllit. Po të imaginojnë që do të mundë të hyjnë dhe vejar në ata frime që të banës tëtë, a mundë të hyjnë, nuk mundë. A shko dhe atyri ju kam bëllë një gjohë, edhe faktikisht për të ka që të shdo histori shumë gjatë, në shalë të apërëcim rrallë të ashme, se vlegjet më bërë më shi që baroj koha, e lusë më Allah në zërgjet që të bëjnë edhe nga besimtarë, ato që lutë në vetë mati, ato që adorën vetë më Allah në zërgjet, dhe në bëjnë edhe nga të vdesin në besim plot, duke të shmuar së nuk të azot jetë dhe përveç ato Allah në zërgjet, dhe të Muhammedi a.s. është robi dhe dërgurët ti, dhe kjo është ajo fitore ma madhe, se kush vdes duke të shmuar së nuk të azot jetë përveç Allah, dhe Muhammedi është dërgurët ti, atë a i pra është përgjusuar në qëndën, dhe njësëm Allah në zërgjet që neve të nëmbrojnë nga që gjërë dërqia, sëllam alim, vërë të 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 të